këtu për të qëndruar, apo nga ana tjetër, se si do të kthehen në një pjesë të një parku të madh argëtimi, jo vetëm për të gjithë qytetarët e qarkut, por edhe për qytetarët e Tiranës. Ky ka qenë synimi fillestar, se si do bënim që të gjithë qytetarët e Tiranës të vinin gjatë fundjavave këtu, duke nisur nga e premtja, por për të ndetur sa më gjatë, duke pasur aktivitetet të cilat do të garantohen nga ky park i madh turistik që do të quhet Divizioni. Tashmë, qarku i Dibrës prej vitesh ka marrë një vëmendje të veçantë nga vizitorët shqiptar, po dhe ata të huaj. Shifrat rriten dita ditës dhe për të thënë të drejtën, për mua ka qenë një kënaqësi shumë e madhe kur unë nuk gjeja let një bujtin në Peshkopi për të fjetur, duke qenë se të nesmen duhet filloja që në mëngjes ditën me takime, me Rahimin, me Almën dhe me gjithë kolegët e tjerë. Ishte kënaqësi shumë e madhe kur thonin që i kemi të pronotuara, i kemi të mbyllura prej javësh. Ndaj unë besoj që e njëta gjë do ndodhi këtu në Bulqis. Edhe Bulqisa, e njohur si një zonë minerare, si një zonë me histori të trishta, do të kthehet në një nga pikat turistike më të rëndësishme për më tepër, duke qenë tashmë si një lagje e Tiranës. Unë sot kalova tek via këtu sërish nga tuneli Murizit, pasi është vepra infrastrukturore më e komplikuar që ne kemi pasur deri më sot. Një tunel i cili është i derdhur i gjithë në hekur tashmë, për shkak të gjeologjisë shumë të vështirë dhe për shkak të burimeve ujore, të cilat, për të thënë të drejtën, rriten në volumet e tyre çdo herë që ka prurje shiu. Dhe sot kam parë se sa kishte avancuar puna, sot kam parë që kanë mbetur vetëm disa qindra metra për të mbaruar me gjithë armatimin e këtij tuneli të hekurt. Por nga ana tjetër, sot kam parë se si do të jetë pas pak muajsh kalimi direkt nga shkalla e Tujanit, ku u mbyllën të gjitha problematikat me skarpatet, në tunel të Murizit dhe më pas për të vazhduar në të gjitha tunelet dhe urat e maniqme që ka rruga e Arbrit e për të vazhduar pastaj deri në pjesën e lotit të ri që është ai që lidh me Maqellarën me Peshkopin duke e shkurtuar me disa kilometra. I referohem shpesh rrugës të Arbrit pasi përdoret në mënyrën më brutale nga opozita për të fajsuar qeverinë, për ta fajsuar për çfarë? Për ta fajsuar për veprën më interesante dhe më të komplikuar infrastrukturore, e cila e solli Dibrën, Peshkopin, jo thjesht qarkun, vetëm 1 orë e 10 minuta nga Tirana. Për ta fajsuar për atë çka ata nuk bën kurrë dhe që ne e bëm realitet. Për ta fajsuar që qeveria Rama nuk investon në veri, investon vetëm në jug, një gënjeshtër e madhe. Ne sot e kësaj dite vazhdojmë dhe ndërtojmë pjesët e lëna në rrugë të rrugës së kombit. Qeveria Rama është ajo që po